Po fillimisht ne po flasim për të njëjtin dokument. Pra, ato që ka prezantuar Zoti Rama, ato e ka Zoti Kurti. Unë nuk e di që është gjithë kë reagim. Është e njëta përmbajtje, të njëjtë përmbajtje ka edhe Zoti Kurti, e ka edhe Zoti Rama. Dhe ne, unë nuk u pa kaq shumë. Nuk është e vërtet, thua Gashi, që e ka Kurti. Jo, se Hoxha që është deputet nga Partia Demokratike, në të cilën është i afër Zoti Begrani, ka thënë se ka lëzuar. Ndërsa kryeministri për fat se ka vetëm janë motiv shtetës për dyshim. Po pra, po Berami thotë që po, e ka lexuar dhe Kurti thotë, nuk e ka lexuar vetëm deputeti Hoxha që është i afër të Berami. Po me insinuata nuk manipuloj me informatat të paqena. Okej. Nuk besoj, nuk mendoj. Ju do ta shihni në ditët e ardhshme, do të jeni dëshmitar në ditët e ardhshme. Me një gjë që po manipulohet po ashtu është që krijohet perceptimi dhe narracioni që ne jemi në luftë me Serbinë. Dhe marrëdhënet tona, si më thonë, janë relacione me Serbinë. Shumë dimensionale, të Behram. Dhe këtu është që shkeme, Wagneri, bandat e komunistë ruse dhe sërbe në veri, vuat e uzbatë të forit, parandarim shtirës, edhe idoli juaj të e ka brak media me disa nga media në Kosovë, nga pare së kanë koha, ka kalu koha, është luft, nuk është luft me tanë, se është luft me tanë. Merad, merad, flasim merad. Ju lutem, flasim me radhë. Po, po, Behrami, flasim me radhë. Pastaj Gashi do vit e këti dhe do t'i marrë një mendim kryeziut, a ka ajo informacion nëse ka po jo Kurti. Nuk jemi në pace me Serbinë. Absolutisht jo, absolutisht jo. Po, nuk e dëgjova, se nga që flisnin në të njëjtën kohë kërkoj ndjes Gashi. Po nga që flisnin në të njëjtën kohë nuk e dëgjova fare çfarë tha Behrami. Tani do ta dëgjoj, tani do ta dëgjoj. Behrami po. Ndaj, kaq... Jo, jo, patjetër, po nuk arrita ta dëgjoj çfarë tha për Serbinë, që të kuptohemi. Ma thuaj edhe një herë Behrami. Jemi në luftë dhe në luftë mjaftë speciale, mjaftë hibride, me shumë, shumë angazhim të Serbisë për ta shkatruar edhe është kjo është e vërtetuar. Ja ta dëgjoj, ja ta dëgjoj. Berami po thoje? Nëse bën shumë shkurt, po mendoj periudha e luftës ka kaluar, me 1999, idoli i Zotit Gashi e ka braktis luftën, atër fliste që, thoj që unë jam pacifist, duhet vetëm me dialog dhe tani kur e gjithë bota demokratikë është përbashku për me sill dialogun, ai kërkon luftë. Pra, të njëjtën ka qenë i mrapsht edhe tash është i mrapsht. Ne nuk jemi në luftë me Serbinë, ne kemi probleme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kjo është narracioni. Sepse po të kishim luftë me Serbinë, unë ju garantoj që me qindra mia njerëz do të bashkohen për luftë. Por Zoti Kurti këtë bën për elektoratin. Që urrejtja shqiptare për Serbinë është shumë e madhe se sa dashuria për Amerikën dhe kjo ka të bëjë me plakë tona, sepse kemi shumë të vrarë, kemi shumë të masakruar, kemi shumë njerë që neve edhe me tutje nga mungojnë dhe pikrish në këto plakë Zoti Kurti grynë, pikrish të plakë a i keqë përdorë për të rritur sentimente në nacionalizmit dhe të populizmit për një grusht vota. Ne nuk guxojmë të dalim këndër Shteteve Bashkuara të Amerikës. E kam provuar shqiptar edhe ashtu quajturi kollim. Ai ka sasi më të madhe se askush më parë votash. Prandaj edhe kjo nuk qëndron, është kontradiktore kjo çka thoni ju. Urrejtja ndaj Serbisë. Prandaj urrejtja ndaj Serbisë është reale zoti Behrami. Është fakt i njohur. Ne thashim kjo na bën që të njohim aty është reale. Ato të mshëftën të sekretën të cilën aleatët po dhe mund të mos ta kuptojnë. Shkon me bry aty, po një burshtetas mundohet që ti te kaloj dhe që mos të alë fëmive ton të rashëgimi luftën. Sepse ta i dova të tu ti amë nështoj kripa, po? Rashëgimi në fëmise ti e ka zxedhë, a i ka fëmit në Oslo, presidentja mund të tërgoj në Australi, zonja ministra Gërbala i tërgoj në kompetenca eksekutive, si bombe minuar, si teren minuar. Ta dëgjoj pak kryeziun, se po kërkom fjallën, ju lutem, ja t'ja pak apsir kryeziut, po? Besoj që është duke deviju debati dhe ajo arsyeja për çfarë jemi në këtë lidhje ne të tre sot që bashkëbiseduar. Drafti si pasoj e këtyre fakteve që po përmendin Berami dhe Gashi është? Nuk është e drejtë të merren këta shembuje të përmenden fëmijët e kryeshtetasve tonë.